Mbrëmjen e së martës, një shtetas i huaj u sulmua me një thik në qytetin e Gjakovës. Bëhet fjalë për një zyrtar të zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë. Policia ka konfirmuar se viktima kishte disa plagë të cilat i u shkaktuan nga goditjet me thik. Viktima mashkull shtetas i huaj ka kërkuar ndihmë mjekësore në QKMF Gjakovë, pasi që i njëjti kishte 2 plagë të cilat dyshohet se janë shkaktuar nga një mjet impret. Viktima me udhëzim të mjekut kujdestar është dërguar në QKUK, rasti është duke u hetuar. E gjendja e tij shëndetësore momentalisht është stabile. Këtë e konfirmoi për televizionin drejtori i klinikës së kirurgjisë torakale, Nazme Kolgeci. Në momentin e pranimit kjo ka pas lëndime në kokë, në qafët dhe në gjoks dhe janë lëndime kryesisht në formë kontuzive, po edhe plagë prerëse shpusë që janë në regionin e domethënë të kokës, një dhe në regionin e gjoksit që janë në 2 pjesë, në pjesën e përpara, 2 pjesë, domethënë 2 plagë. Dhe normalisht përveç kësaj ka edhe një lëndim në brinë e djathtë, domethënë një brinë në anën e djathtë të gjoksit dhe një sasi e vogël e arit që është në hapësirën pleurale, po për momentin nuk kemi bërë intervenim kirurgjik që s'ka qenë nevojshëm, për arsye se deri tani këto lëndime janë që shkojnë në mënyrë pa intervenim kirurgjik. Për këtë rast, hetimi është duke u zhvilluar nga Prokuroria Speciale. Në koordinim me njësinë relevante të policisë së Kosovës, Prokuroria Speciale është duke ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme hetimore, me qëllim të zbardhjes së plotë të gjendjes faktike, duke theksuar se rasti është në fazën fillestare të hetimeve, me qëllim të ruajtjes së integritetit të procesit hetimor. Në këtë fazë nuk mund të ndajmë më shumë informacione. Nga zyra e Bashkimit Evropian në Kosovë janë deklaruar të shokuar me lajmin, mirë po nuk kanë pranuar që të ndajnë detaje shtesë. Jemi të shokuar nga ky lajm dhe i dëshirojmë shërim të shpejtë dhe të plotë. Hetimi është duke u zhvilluar dhe autoritetet po përcaktojnë faktet. Meqense është hetim aktiv, nuk jemi në gjendje të japim detaje të mëtejshme në këtë kohë. Punojtësi i zyrës së BE-s fillimisht ishte trajtuar në emergjencën e QKUK-s, mirë po më pastaj u transferua në klinikën e kirurgjisë torakale për trajtim të mëtejshëm.